Atëherë jemi gati? Faleminderit shumë, të nderuar përfaqësues të mediave, faleminderit për prezencën e juaj sot këtu. Të dashur qytetarë, sot siç e patë në mbledhjen e 8 Qeverisë u proceduan disa projektligje shumë të rëndësishme, e ndër to edhe një herë Ligji për sigurimin e detyrueshëm shëndetësor. Ky projektligj natyrisht, siç e dini edhe ju, ka kaluar në fundin e vitit 2024, mirëpo për shkak të arsyeve procedurale është kthyer nga Gjykata Kushtetuese dhe menjëherë pas vendimit dhe menjëherë pas krijimit të institucioneve, me një seriozitet dhe shpejtësi nga ana e Qeverisë dhe Ministrisë së Shëndetësisë, ky projektligj është përgatitur dhe siç e patë sot edhe kaloi nga Qeveria për t'u proceduar sa më shpejt në Kuvendin e Republikës. Vlen të theksohet që ky ligj, ky projektligj është analizuar, është studiuar dhe janë studiuar gjithashtu praktikat më të mira edhe ndërkombëtare, por çdo herë duke i marrë parasysh edhe realitetin tonë ekonomik dhe social dhe jam shumë i lumtur që pas më shumë se një dekade përpjekje për të vazhduar me këtë ligj që do të hapë rrugën për Fondin e Sigurimeve Shëndetësore dhe sigurimin e detyrueshëm shëndetësor për të gjithë qytetarët e Republikës, tash ky ligj po e merr formën e vet në kuptimin e rrugëtimit të tij sa më shpejt në Parlamentin e Republikës dhe me shpresë që edhe atje do të miratohet sa më shpejt. Projektligji për sigurimin e detyrueshëm të kujdesit shëndetësor të Republikës së Kosovës ka për qëllim mes tjerash edhe rregullimin e sistemit të sigurimit shëndetësor për sigurimin e detyrueshëm në kujdesin shëndetësor, duke përfshirë parimet, funksionet, të drejtat e përgjegjësisë të palëve të përfshira, personat e siguruar, modalitetet e kontributet, pakoja e përfitimeve që mbulohet nga sigurimet shëndetësore, marrëdhëniet kontraktuale me institucionet e kujdesit shëndetësor dhe barnatoret, në lidhje me ofrimin, përdorimin dhe pagesën e shërbimeve shëndetësore dhe produkteve të dispenzuara. Me këtë ligj, pra, po krijohet, po themelohet Fondi i Sigurimit të Detyrueshëm Shëndetësor i Republikës së Kosovës, por edhe funksionimi dhe financimi i këtij fondi. Me projektligjin që sot u miratua në Qeveri, do të rregullohen disa çështje, ndër to ligji për sigurimin e detyrueshëm të kujdesit shëndetësor përfshin të gjithë popullatën. Pra, synimi është për qasje universale në shërbimet themelore shëndetësore, por edhe ngritjen e cilësisë së këtyre shërbimeve. Po ashtu me këtë ligj do të transformohet mekanizmi i financimit të sistemit shëndetësor dhe të përshpejtohet arritja e mbulimit shëndetësor universal, përkatësisht të përmirësohet shëndeti dhe mirëqenia e të gjithë njerëzve që jetojnë në Kosovë, duke zvogëluar edhe varfërinë, por edhe pabarazinë e shkaktuar nga shpenzimet shëndetësore. Prezantimi i kontributeve për sigurim shëndetësor, gjithashtu si një burim i ri financimit të kujdesit shëndetësor, i cili natyrisht nuk do të jetë i vetëm. Ky kontribut që vjen nga primet që do të grumbullohen, do të jetë si komplementar apo shtesë në financimin aktual mbizotërues të bazuar në buxhet, që do të thotë që buxhetit të shëndetësisë do t'i shtohet edhe masa financiare që rrjedh nga këto prime, duke investuar në shëndetësi, duke investuar në infrastrukturë, duke investuar në pajisje të reja shëndetësore, por duke investuar domethënë komplet në rritjen e cilësisë së shërbimeve shëndetësore. Ligji për sigurimin e detyrueshëm të kujdesit shëndetësor vlen të përmendet se parashikon edhe përcaktimin e pakos bazike e cila do të jetë e përshtatshme për të gjitha shërbimet shëndetësore, pako e cila do të përditësohet çdo vit dhe do t'u afrohet të gjithë qytetarëve pa dallim në Republikën e Kosovës. Me përmirësimin e sistemit do të ketë gjithashtu një rol të jashtëzakonshëm paraprirë nga sistemi informativ shëndetësor, i cili do të përmes informacioneve, menaxhimit më të mirë e mbi të gjitha bashkëmesishin do të ndikojë në funksionimin, mbikëqyrjen, performancën e bazuar në evidenca dhe në kohë reale. Me fjalë të tjera, ky është një nga ligjet i cili përveç që do të rregullojë sistemin shëndetësor, vë bazën për një sistem shëndetësor modern në Republikën e Kosovës dhe i uroj të gjithë qytetarët e Republikës, duke falënderuar edhe të gjithë ekspertët, grupet punuese e çdo kontribues tjetër që gjatë këtyre muajve e viteve kanë dhënë kontribut në këtë çështje. Faleminderit shumë. Tani ia kaloj fjalën Mimozës. Faleminderit shumë, ministër. Nga kujdesi për shëndetin publik te kujdesi për shëndetin e ekonomisë dhe të drejtat e konsumatorëve. Sot, të nderuara media, të nderuar qytetarë të Republikës, miratuam në Qeveri Projektligjin për masat e përkohshme të produkteve themelore në raste të veçanta të destabilizimit në treg. Projektligj ky i njohur për publikun si Projektligji për çmimet tavan. Megjithatë, disa elemente të cilat kanë vënë një diskurs nganjëherë jo pozitiv, në veçanti tek operatorët ekonomikë lidhur me këtë projektligj, më lejoni t'i sqaroj para jush. Ky projektligj ka të bëjë me vendosjen e masave të përkohshme, do të thotë nuk flasim për ndërhyrje në treg abrupte ose të menjëhershme, siç është synuar shumë herë të prezantohet, flasim për masa të përkohshme, do të thotë të afatizuara dhe për listë të produkteve të caktuar. Në veçanti produktet themelore, të cilat të parat ndikojnë tek mirëqenia e qytetarëve dhe ndikojnë në ngritjen e kostos të shportës së konsumatorit. Gjatë hartimit të këtij projektligji, siç tashmë e kemi bërë publike, janë marrë në konsideratë rekomandime të dhëna nga aktgjykimi i Gjykatës Kushtetuese në lidhje me ligjin paraprak, i cili ka konsideruar papajtueshmëri në tri nene të Kushtetutës, nenin 7, nenin 10 dhe nenin 119. Ky projektligj ka marrë për bazë këto rekomandime dhe tanimë përcakton dy lloje të ndërhyrjes apo dy lloje të masave të përkohshme. Caktimin e marzhës tregtare për shitjen me shumicë dhe pakicë, si dhe caktimin e çmimit maksimal të lejuar. Gjithmonë në raport me listën e produkteve e cila miratohet nga një bord i veçantë. Thënë këtë, sa i përket vendimmarrjes, ashtu siç është kërkuar edhe në aktgjykim apo është specifikuar në momentin kur janë shpallur disa dispozita jo në përputhje me Kushtetutën, ka qenë vendimmarrja në raport me përcaktimin e çmimeve dhe listën e produkteve. Projektligji i ri i miratuar sot në Qeveri për t'u proceduar në Kuvend parasheh themelimin e një bordi të pavarur për masat e përkohshme për rregullimin e çmimeve, i cili propozohet nga Qeveria e Republikës së Kosovës, por miratohet nga Kuvendi i Republikës. Rrjedhimisht edhe i raporton Kuvendit të Republikës. Në projektligj janë përcaktuar gjithashtu edhe kushtet për emërimin e anëtarëve të këtij bordi, kompetencat si dhe procesi i vendimmarrjes. Ky projektligj synimin bazë e ka ruajtjen e interesit të konsumatorit në dritën e ndryshimit të shpejtë të çmimeve, në veçanti me normën më të lartë të rritjes së çmimeve të produkteve bazë se sa norma e inflacionit. Gjatë hartimit janë konsultuar, gjithashtu janë ftuar në tryezë konsultative përfaqësuesit e odave ekonomike, asociacioneve të bizneseve, përfaqësues gjithashtu të operatorëve ekonomikë të cilët merren me prodhimin apo tregtimin e produkteve bazë, si dhe përfaqësues nga shoqatat për mbrojtjen e konsumatorit dhe shoqëria civile. Duke marrë parasysh edhe rëndësinë e këtij projektligji, ne kemi kërkuar shmangien nga procedurat e konsultimit paraprak që në afatet kohore do të merrte shumë më tepër kohë, për faktin se tashmë gjitha dispozitat e këtij projektligji janë shpërndarë apo janë ndarë me palët të cilët kanë të bëjnë me zbatimin e tij dhe ne sot pas miratimit në Qeveri shpresojmë se me një seriozitet të njëjtë e me dinamikë gjithashtu të lartë e të shpejtë, do të miratohet i njëjti edhe në Kuvendin e Republikës. Në dritën e gjitha diskutimeve sot që i kemi aktualisht me çmimet e derivateve dhe rrjedhimisht pasojat që ato mund t'i kenë apo efektet në ngritjen e çmimeve të tjera, mendojmë se miratimi i këtij projektligji është i rëndësisë së lartë për të gjithë qytetarët e Republikës dhe për kujdesin që duhet shteti të tregojë ndaj grupeve më të cenueshme të qytetarëve. Ju faleminderit shumë dhe tani besoj jemi të gatshëm për pyetje. Leonita Bajrami, Top Channel. Ministre, sa i përket çështjes së llojeve të masave, e përmendët caktimin e çmimit minimal, sa ka me qenë efektive kjo, maksimal, më fal, sa ka me qenë efektive kjo tu e pas parasysh nëse ndodh sikur me naftën me çka po përballemi tani kur caktohet një çmim maksimal i shitjes edhe çmimi në bursat ndërkombëtare shkon ma nalt, askush prej tregtarëve nuk tregton me me humbje në këtë pikë, rrjedhimisht mundet me pas edhe mungesa qysh caktohet kjo dhe sa i përket listës, a është e përfshime lista në në këtë projektligj dhe cilat produkte parashihen për me pas një rregullim të tillë, ndërkohë për ministrin e përmendët pakon e shërbimeve. Pak a shumë nëse mundeni me na me na tregu se sa kanë me qenë çmimet që qytetarët kanë me i pagu të paktën fillestare dhe kur ka me u nis kjo kjo çështje. Ah, po edhe një, më falni, nesër për, i skadon mandati Vjosa Osmanit, rrjedhimisht Albulena Haxhiu e merr pozitën e ushtrueses së detyrës, se po shkojmë edhe po i shpenzojmë krejt ditët e afateve për presidentin, duke e marrë parasysh që ka një afat të caktuar kohor, kryeministri tha që duhen me ju shmang zgjedhjet, po apo bisedohet me partitë e tjera në mënyrë që të gjendet një kandidat konsensual për president, për me i shmang zgjedhjet e parakohshme në një periudhë prej një viti e gjysmë po i mbajmë po rrezikojmë të mbajmë tri palë zgjedhje parlamentare. Faleminderit Leonita. Sa i përket zbatimit të ligjit, më lejoni ta ritheksoj se vendimi për përcaktimin e marzhës së fitimit në derivate ka funksionu. Do thotë ne kemi përcjell tregun dhe ka pasur keqkuptim në atë se cili është çmimi. Domethënë ne nuk kemi vendos çmim tavan, kemi vendos marzh të fitimit. Dhe ajo marzh e fitimit është lidhur me çmimin e importit. Rrjedhimisht, nëse në një ditë ka qenë çmimi në doganë pas akcizës dhe TVSH-së me 1 euro 60 cent, marzha ka arri, ka mund të shkojë deri në 1 euro e 74 cent. Dhe gjitha interpretimet për mosrespektim të marzhës së fitimit janë bërë bazuar në një deklaratë time, në një postim timin në marzhën e asaj dite, gjegjësisht në çmimin maksimal të asaj dite. Po kjo ka qenë mësim edhe për ne që në situatat e tilla duhet të bëhet njoftimi për marzhën e secilës ditë. Tani ne kemi përcjell në baza ditore sa operatorë kanë përdorur marzhën maksimale, do të thotë në 14 cent, 2 cent me shumicë dhe 12 cent me pakicë, sa prej operatorëve kryesorë që importojnë derivate në Kosovë kanë përdorur 14 centin. Dhe rezultati ka dalë që vetëm një ose dy operatorë kanë shku në çmimin maksimal. Do të thotë shumica e operatorëve kanë pas, kanë përdor pjesën në mes prej 2 deri në 12 ose më thënë më saktësisht në shumicë prej 2 deri në 8 cent. Do të thotë nuk e kanë përdor çmimin maksimal. Ka pasur 4 raste të shkeljes së këtij vendimi dhe ato janë në procedurë. Dy, të katërtat në fakt kanë qenë me gjobat fillestare dhe me përcjelljen pastaj të inspektoriatit në rast të shkeljeve të përsëritura. Për arsye se, nëse situata përsëritet me shkelje të këtij vendimi, atëherë tërhiqet licenca për tregtimin me derivate. Tani te ligji për çmimet tavan apo për vendosjen e çmimeve në produkte themelore në masa në raste të veçanta të destabilizimit në treg, janë parapar dy masa të drejtë për drejta. Është marzha e fitimit, kjo e njëjta si me, si me derivatet, por gjithashtu është edhe çmimi tavan. Në këtë rast mund të përcaktojmë sakt që për një listë të produkteve të miratuara nga bordi për mbikëqyrjen e çmimeve, do të ketë çmime mbi të cilat nuk guxon të tregtohet. Dhe në situatat e tilla, atëherë do të ketë një mbikëqyrje dhe sanksionim më të rreptë. Dhe kjo do të përcjellet gjithashtu edhe me fushatë informuese, edhe për konsumatorët, por edhe për operatorët. Ideja nuk është që të krijojmë panik ose humbje të produkteve në treg, Ideja është që të ruhet interesi i qytetarëve, se në secilën krizë ka të tillë që synojnë përfitimin. Kemi pas situata të njëpasnjëshme, fatkeqësisht të krizave tashmë në 6 vitet e fundit, prej pandemisë, luftës në Ukrainë, situatave të inflacionit, i cili ka pasur domino efektin në produkte të njëpasnjë, edhe tash kjo e fundit me derivatet dhe me krizën në Lindjen e Mesme, dhe jemi tashmë të mirë, do të thënë gjithë të bindur se në këto situata përkundrejt masave dhe përkundrejt informimit të vazhdueshëm, ka të tillë operatorë që synojnë përfitimin maksimal. Dhe ne do mundohemi që të parandalojmë situatën kur dikush mundohet të fitojë në kurriz të atyre që nuk, në fakt, lëndohen të parët në situatën e rritjes së çmimeve. Faleminderit, Leonita. Atëherë, ashtu si shkruan në ligj, për të gjithë të punësuarit në sektorin publik dhe privat, do të ekzistojë masa prej 3.5% nga punëtori dhe 3.5% nga punëdhënësi, të cilët do të paguajnë si kontribute, si prime, për mbushjen e fondit të sigurimit të detyrueshëm shëndetësor. Duhet t'i sqaroj qytetarët për korrektësi, atë që e thash edhe në fillim të konferencës, se ky nuk do të jetë zëvendësim i buxhetit aktual. Do të thënë, buxheti aktual për shëndetësi është ky që është, do të rritet akoma, mirë po kësaj do t'i shtohet edhe pjesa e primeve që do të mblidhet nga ky 7% në total, që sot nëse flasim për shembull, kur kemi një buxhet rreth 400 milion euro, me primet në vitin e parë, pritet të shtohen mbi 150 milion euro, që pritet që buxheti i shëndetësisë pastaj me mbledhjen e primeve të kapërcej masën 550-600 milion euro, por çdo herë e çdo vit duke u rritur. Kjo përcakton edhe pakon për cilën ofrohet pastaj nga ligji për sigurimin e detyrueshëm shëndetësor, që është një pako dinamike dhe cila vazhdimisht nga fondet edhe nga rritja e buxhetit do të shtohet vazhdimisht. Por për mbi të gjitha, ky ligj i adreson dy çështje shumë të rëndësishme. Përveç zgjerimit të gamës së shërbimeve, rrit dukshëm cilësinë e këtyre shërbimeve dhe në anën tjetër, atë që e dim të gjithë, është edhe për përfitimin për skemën e barnave jashtë spitalore. Një pjesë e mirë e qytetarëve sot që harxhojnë të holla sa i përket shëndetësisë është blerja e barnave jashtë spitalore. Dhe në këtë ligj, për dallim nga ligji paraprak, është përcaktuar edhe kontraktimi me barnatore dhe subvencionimi i këtyre barnave pastaj nga Fondi i Sigurimeve Shëndetësore do të ulë ndjeshëm shpenzimet, kostot xhep, do ta kursej xhepin e qytetarëve, pasi që pjesa më e madhe e këtyre barnave jashtë spitalore që do të përcaktohen në këtë pako do të mbulohen përmes këtij ligji. Sa i përket pyetjes tjetër, nuk kam çka shtoj përveç asaj që është folur në media edhe nga kryeministri, por edhe nga të tjerët, atë që po e bën edhe kryeministri Kurti edhe Lëvizja Vetëvendosje, është maksimumin që të shmangën zgjedhjet. Njësoj do të vazhdohet deri në ditën e fundit me takime, me propozime, me çdo mundësi që të shmangën zgjedhjet, sepse ne besojmë që zgjedhjet nuk sjellin rezultat tjetër dhe në këtë drejtim është një humbje për shumë gjëra në raport me të mirat që mund të vinë qytetarët, është një diçka që nuk do të ndryshojë thellë rezultatin dhe pse janë harxhime shtesë për zgjedhje dhe pse të shkohet në gjithë këtë, po them, rrugëtim të panevojshëm. Nëse mund të shtoj edhe një vlerësim timin në raport me procedurën e përzgjedhjes së presidentit, presidentes dhe bashkërendimin, gjithsesi bashkëpunimin e partive politike. Më duhet të them se kostoja oportune e shkuarjes në zgjedhje versus mos shkuarjes në zgjedhje është e lartë dhe në kurriz të qytetarëve të Republikës. Sot kur kemi një seancë të jashtëzakonshme në raport me ngritjen e çmimeve dhe kërkesa të vazhdueshme për lehtësira që do të lënë ose mund të lënë zbrasira në buxhetin e Kosovës, me vetëdije të plot po angazhohen ose po punohet që të një farë forme të krijohet edhe një vakum tjetër. në raport me procesin zgjedhor. Ajo çfarë ne dëgjuam dje ose pamë dje për prioritetet e qytetarëve nuk përkonte me atë çka thuhej dhe me sjelljet të cilat i patën disa përfaqësues të partive opozitare. Prej largimit nga salla të subjektit më të madh opozitar, tek qasja dhe komunikimi i një drejtuesi të një subjekti tjetër opozitar, tek mosvotimi i katër marrëveshjeve tjera ndërkombëtare, disi nuk po e lënë përshtypjen e hapësirës dhe diskursit për bashkëpunim. E kuptojmë dhe jemi të vetëdijshëm për përgjegjësinë e grupit më të madh parlamentar, partisë së parë, Lëvizjes Vetëvendosje dhe kryeministrit Kurti, por në rast të cenimit të këtij raporti në atë formë dhe në atë mënyrë, domethënë hapësira për të pasur një konsensus të përbashkët po ngushtohet, por jo në kurriz të parë të forcave politike, së pari të qytetarëve të Republikës. Prandaj, në këtë frymë, ne po mundohemi që t'i ngrisim më lart prioritetet dhe ato për çfarë ne qytetarët kërkojnë të veprojmë, në këtë rast janë projektligjet, ligjet, vendimet të cilat kanë të bëjnë drejtpërdrejt me mirëqenien e qytetarëve dhe pjesa tjetër gjithashtu është edhe e diskutimit politik e publik, i cili duhet të kultivohet, po si e pamë dje, tendenca është të shkohet në drejtimin e kundërt. Faleminderit. Shqipron Xhema prej Kallxo.com, Ministër fillimisht një pyetje për juve. Kemi marrë ankesa prej mjekëve dhe infermierëve në QKUK dhe në spitale rajonale që kanë mbajt kujdestari gjatë muajve janar e shkurt, po ato nuk u janë pagu. Pse ka ndodhur kjo edhe a ka buxhet për me i pagu kujdestari gjatë muajve në vijim? Edhe e dyta, po du mu ndërlidh te përpjekjet maksimale për me zgjedh presidentin edhe këtë ngushtimin e hapësirës për me bashkëpunu. Nëse ka përpjekje maksimale atëherë kishim prit na me pa ftesa për takime, të paktën publikisht nuk kemi pa, a ka takime, a nuk ka takime, a kanë përfundu këto diskutimet e brendshme të cilat i paralajmëroi kryeministri, a keni ardhur me një përfundim çka saktësisht ka me u propozu në takimet potenciale deri në fund të afatit kushtetues. Faleminderit. Ne në fakt jemi me këtë agjendën legjislative e cila përkon me obligime që i ka vendi ynë dhe që janë në një afat shumë të ngushtë kohor, ka të bëjë edhe me projektligjet që vijnë nga Plani i Rritjes, për të cilat kemi afat qershorin vitin 2026 dhe për këtë është edhe kjo dinamikë në qeveri në raport me miratimin, e gjithashtu edhe me pakot e ligjeve të cilat për arsye procedurale janë hedhur poshtë nga Gjykata Kushtetuese, siç është ligji për sigurimet e detyrueshme, dhe Dinamika e jonë përbrenda ekzekutivit është që të shfrytëzojmë mundësinë, gjegjësisht hapësirën e edhe bashkërendimit me subjektet e opozitës të cilat janë në Kuvendin e Republikës. Për këtë ka qenë në frymën e njëjtë ka qenë edhe diskutimi i kryeparlamentares Haxhiu para seancës dje, në raport me kërkesën e grupit më të madh parlamentar, Partisë Demokratike, me ç'rast e pamë edhe insistimin edhe refuzimin edhe largimin e tyre. Dhe Përpjekjet tjera do të vazhdojnë e do të ketë edhe kërkesa për takime formale, por kur hyjmë në tema pak ma të lehta që mund të gjejnë zgjidhje dhe e kemi atë sjellje, disi po dekurajohemi për këtë temën e cila e kërkon një përkushtim e një seriozitet e një pjesëmarrje me një vendimmarrje që duhet të parandalohet procesi zgjedhor. Prandaj për këtë edhe ftesat edhe diskutimet do të ndodhin, por nëse është ajo frymë çfarë e pamë dje, për këtë po e ndjejmë ne dhe në fakt me keqardhje të madhe, se ajo pastaj pashmangshëm vjen një proces tjetër që nuk e besoj se do të jetë në të mirën e qytetarëve të Republikës. Faleminderit shumë. Në lidhje me këtë që veç u tha, edhe një arsye tjetër pse duhet t'i shmangim zgjedhjet e panevojshme, se kur janë të nevojshme, natyrisht, na jemi vend demokratik. Ë buxheti vitin e kaluar e dini që nuk është miratuar për shkak të situatës politike me kohë. Për pasojë buxheti është miratuar tek në këtë vit dhe siç e dini dy muajt e parë janar dhe shkurt kemi operuar me një të dymbëdhjetën e buxhetit nga viti i kaluar. Në këtë drejtim është mirë të sqarohen edhe qytetarët, por edhe profesionistët shëndetësorë. Kjo ka qenë arsyeja. pse nuk janë paguar edhe mjekët edhe infermierët për shtesat dhe për kujdestaritë, jo të gjitha, mirëpo një pjesë që nuk janë paguar dhe ju kërkojmë ndjesë për këtë punë, mirëpo nuk ka pas asnjë mundësi ligjore të procedohet ndryshe, sepse po të ishte miratuar buxheti në tetor, nëntor, siç miratohet zakonisht dhe të kishte filluar viti i ri me buxhetin e miratuar një vit përpara, kjo nuk do të kishte ndodhur. Ne nga fillimi kemi qenë të shqetësuar për këtë gjë, po në anën tjetër kemi diskutuar disa herë me Ministrin e Financave, zotin Murati, dhe të gjitha këto kujdestari, ashtu siç ka ndodhur edhe më herët për disa shtesa kur janë grumbulluar për disa muaj, nuk do të mbetet borxh në asnjë moment për në asnjë profesionist shëndetësor për punën dhe kujdestaritë të cilat i kanë kryer. Përveç se do të fillojë pagesa për kujdestaritë dhe shtesat të cilat do t'i kenë profesionistët shëndetësorë muajt në vijim, në mënyrë retroaktive do të paguhen edhe të gjitha ato që ju kemi mbetur borxh, por pa fajin tonë, edhe gjatë këtyre muajve të fillim vitit. Faleminderit shumë. Po, Kastrioti prej Klan Kosovës. Pyetje për ministrin e Vitia në këtë rast. Specializantet që kanë qenë në pushim të Leonisë, faktikisht janë kanë duke specializu, po është dashur me marr pushimin e Leonisë. Tashmë kur janë kthyer dhe ka përfunduar pushimi, janë duke punuar pa pagesë që parat që i kanë marrë gjatë pushimit të Leonisë me ja kthy shtetit. A është kjo shkelje dhe a jeni duke punuar diçka në këtë drejtim për me ndonjë dokument të veçantë me rregullu këtë çështje? Dhe çështja e dytë është në lidhje me specializantët po ashtu, ata të cilët e kanë pas kontratën deri në fund të janarit dhe në fund të shkurtit nuk e kanë marrë pagën e 13, a do t'ju dalë paga e 13 tyre, meqenëse e dimë që paga e 13 tashmë është për vitin e kaluar? Sa i përket pjesës së parë të specializantëve për pjesën e lehonisë kur nuk janë paguar dhe është janë detyruar që të vazhdojnë, janë dy dimensione që po dua t'i sqaroj shkurt nëse më lejohet. E para, në secilin vend të botës, pa u kry stazhi në kuptimin ditar i specializantit ku sigurohet që secili specializant ka mbaruar detyrat e veta që i takojnë të edukimit, nuk mund që të kaloj në fazën e specialistit, apo jo. Kurse në anën tjetër, po është e vërtetë që kjo pjesa me mungesën e pagesës për Leona, që ka ekzistuar çdo herë, unë kam pasur edhe personalisht me disa takime, kabineti jem disa herë takime me përfaqësues të këtyre specializanteve dhe jam i lumtur që të gjitha këto janë adresuar në udhëzimin e ri për shkollimin specialistik që pritet të nënshkruhet në javën e ardhshme, ku një prej arsyeve të vonesave në nënshkrimin e këtij ligji ka qenë sepse kemi dashur t'i marrim edhe këto brenga që për mendimin tonë kanë qenë të padrejta dhe duhet që të rregullohen. Sa i përket pjesës për specializantët për pagën e 13, nuk kam informacione për momentin, po besoj që do ta sqarojmë qoftë përmes një statusi publik, qoftë përmes pyetjeve që redaksia juaj mund t'i dërgojë në Ministrinë e Shëndetësisë. Faleminderit. Përshëndetje, Bler Mehmeti prej KTV-s, pyetje për zotrin Vitia. Zotri Vitia, fillimisht nëse mund na tregoni në çfarë afati kohor mund të deklaroni që mund të kemi sigurime shëndetësore të aplikueshme, pasi siç e dini edhe ju, ligj kemi pas që prej më shumë se një dekade, mirë po duke parë edhe infrastrukturën në teren, në spitale, e dim që është goxha shumë larg realizimit, sidomos sishi. Në anën tjetër, po më intereson si e vlerësoni performancën e bordit drejtues të SHSKUK-s dhe drejtorit përgjithshëm duke marrë parasysh që tashmë janë në fund të mandatit të tyre, pasi që nga monitorimi i mbledhjeve të bordit drejtues kemi parë që nuk është kërkuar llogari edhe për problemet për cilat pacientët janë përballur faktikisht gjatë tërë këtyre viteve të fundit, nuk është kërkuar llogari as nga bordi që e ka vetë rolin mbikëqyrës, pra. Dhe tjetra lidhet me këtë fundit, para dy jave në një konferencë keni deklaru që keni kërku një raport prej bordit edhe drejtorit lidhur me mos funksionalizimin e dy pishinave për hidroterapi. Më intereson tash me që kanë kalu një muaj e dy javë dikun, a e keni pranu ende këtë raport edhe cilat janë gjetjet e tij edhe nëse është ndërmarrë ndonjë masë ashtu siç keni deklaru. Faleminderit. Më falni, faleminderit shumë. Atëherë, datë sakt për ligjin për sigurime shëndetësore nuk mund t'jap. Ne jemi, ju vetë e thatë, për një 10 vite më shumë, janë dhënë data shumë sakta, një janari vitit kaq, jo një janari vitit kaq, ne nuk bëjmë premtime boshe. Edhe çdo gjë që ne e bëjmë, e bëjmë në analizë të mirë, vlerësuar dhe pastaj veprojmë. Do me thënë, u lidhet edhe me infrastrukturën, keni plotësisht të drejtë, sepse ka disa që mendojnë që janë meremetime, infrastruktura, ka disa që mendojnë që nuk janë të rëndësishme investimet në infrastrukturë, mirë po ju falenderoj që ju tregut sa të rëndësishme janë investimet në infrastrukturë. Më lejoni të tregoj vetëm një detaj. Shumë mirë e thatë në raport me SISH-in. Në vitin 2019-20 na është prezentuar se Basic HIS në kujdesin parësor shëndetësor është duke funksionuar në mënyrë jashtëzakonisht të mirë. Nga mbi 300 e sa institucione të kujdesit parësor shëndetësor, vetëm në rreth 60 prej tyre ka funksionuar Basic HIS-i për shkak të mungesës së infrastrukturës. Dhe për këtë shkak, në vitin 2024, kemi bërë analizën se ku mungon kjo infrastrukturë, shtrirja e rrjetit qeveritar, dhe në vitin 2025 kemi filluar me punën dhe jam shumë i lumtur që deri në vitin, deri në muajin korrik të këtij viti, e gjithë infrastruktura sa i përket SISH-it do të shtrihet në secilin institucion shëndetësor të Republikës së Kosovës, që është një parakusht për funksionalizimin e sistemit informativ shëndetësor si parakusht i funksionalizimit të fondit për sigurime shëndetësore. Kështu që ju falenderoj që ju si gazetare që merreni me shëndetësi e potenconi se e rëndësishme është infrastruktura për te relativizimit të disave që mundohen me ba në, infra, në investimet në infrastrukturë, për një arsye të vetme, sepse siç edhe ju mund ta dini, si gazetare që merret me shëndetësi, infrastruktura në shëndetësi nuk është si infrastruktura në administrat apo në objekte tjera, është me rëndësi të përmendet një fakt, vetëm t'ju tregoj se sa është e rëndësishme analiza në një anë dhe investimet në infrastrukturë në anën tjetër. Në spitalin e Ferizajt jemi duke bërë investime në infrastrukturën në klinikën në repartin e pediatrisë dhe të sëmundjeve të brendshme. Një investim i munguar për më shumë se 30-40 vite. Dhe çka kemi gjetur në dysheme, mbi 30 cm shtresë mbi shtresë, pa u rregulluar baza e dyshemes, e cila ka sjell dëmtime të vazhdueshme të dyshemeve dhe cila ka vazhduar me shtrirje të re pa rregullu pjesën për fundi, duke rezultuar në mbi 30 cm masë që realisht ka qenë edhe probleme për hapësirën, por mbi të gjitha edhe jo kushte adekuate për mirëmbajtje dhe sterilizimin e objekteve e dezinfektimin e objekteve që besoj që e dini në objektet shëndetësore janë alfa omega e kësaj pune. Sa i përket performancës, natyrisht që unë kërkoj raporte nga bordi, natyrisht që kemi shpesher diskutime, kjo që s'kam kërku kur llogari, kjo është ma shumë perceptim, që mund ta ketë dikush, mirë po kur ka gazetari hulumtuese dhe kur ka pyetje konkrete, natyrisht se ne jemi të gatshëm që ta bëjmë këtë, po jo me perceptime. Çdo herë ka kërkesa për sqarime, kërkesa për përmirësime dhe kërkesa tjera, të cilat ndikojnë në ngritjen e shërbimeve shëndetësore, por edhe në mbikëqyrjen e stafit, menaxhmentit dhe të gjithë rrjetit hierarkik në funksionimin e sistemit shëndetësor. Pjesës së fundit, po raporti më është dorëzuar, janë të gjeturat arsyet pse ka ndodhur, janë masat e rekomanduara dhe natyrisht, ashtu siç thashë edhe më herët për kolegun e juaj, përmes një emaili në kërkesën e juaj për këtë raport, besoj që shumë shpejt do ta merrni këtë raport. Sigurisht e keni bërë para se të vije raporti. Raporti ka ardhur nga mesi i kësaj jave. Faleminderit.